më thuash më shumë? Unë them se ajo çka ka ndodhur sot, pra aprovimi i këtij buxheti dhe hedhja poshtë 34 amendamenteve të propozuara nga Partia Demokratike, tregon apo është një treguesi qartë se në Shqipëri po industrializohet riciklimi i parave të pista. Fakti se nuk pranojnë as kritika, as konsulenca, as përmirësim të diçkaje që është e dukshme, e pa shërbyer, apo e pa bërë në shërbim të popullsisë, apo të nevojave të qytetarit, tregon se ata nuk duan, apo sistemi, apo qeveria nuk do të devijoj as një centimetër nga premtimet që ka dhënë, apo nga objektiva që ka për të ricikluar këtë fluks të madh të parave të pista që hynë e dalin në Shqipëri, pikërisht për shkak të trafikut të drogës, të trafikut të rëndit që është kokaina, apo dhe të gjithçkaje që lëvron përmes fondeve publike, përmes fondeve në nivel evropian, përmes atyre degëve të reja të ekonomisë, siç është dhe ekonomia e gjelbër, por dhe atyre kompanive të reja që shumë shpejt doja dëgjojmë zërin, që quhen kompani të konsulencës financiare, të cilët thithin investitor apo ata pak investitor që shohen tek Shqipëria një treg të ri investues, i thithin dhe orientojnë aty ku mundin për të ricikluar para të pista. Sot, apo me atë çka ndodhi sot, me atë buxhet i cili është shprehje qartë e forcës se si nuk është politika që drejton shtetin, por është krimi organizuar, mafia shqiptare që drejton shtetit, ka konfirmuar alarmin e 4 viteve më parë, që dhe ne bashkë, në emisionet e tuaja të mëparshme, kemi përcjell alarmin antimafias italiane, e cila thoshte, mos lejoni të arrini aty, kur të jetë mafia, e cila të ka në dorë ekonomi, pasi do jetë ajo më pas, që do të orientoj politikën, do të orientoj kandidatët apo deputetët që ulen në parlamentin e ardhshëm dhe do jetë ajo e cila do të menaxhojë të gjithë shtetin. Mendoj se ja kemi arritur kësaj gjë. Të gjitha ndodhin, po. Ti përmende kanabis në ato 2-3 qytete të cilat shfasoneria pra ka këto problematikat. Unë pak javë më parë, në tetor, nëse nuk gabojt, 2024, kam sillur për redaksinë e Syrit TV, një raport ekskluziv të Guardi Financës, e cila thoshte se në raportin e tyre, plantacionet me marijuanë në Shqipëri, në krahasi me një vit më parë, janë rritur me 164% më shumë. Pra një realitet krejt ndryshe nga ajo ky realitet që përcillet nga qeveria. Ndërsa, po vetë Nikola Grateri në intervista dhe deklaratat e fundit të tij dhe ato të pakorme më parë, tha se mafia shqiptare favorizohet nga një vend mjaft korruptiv dhe është mafia e cila ka nevojë të akreditohet. Më bëri mjaft përshtypje përdorimi i termit akreditim, pasi e bazonte pikërisht në forcën e arrogancës, në forcën e dhunës dhe në lidhjet që kjo mafia ka me politikën. Është mjaft e lehtë për të verifikuar, unë e bëjë gjithdo ditë në punën time, se mjafton të hapësh, ato Open Corporate Albania, Open Data Albania, tjerë të shohë se si kompani hapen dhe mbyllen, pa punonjës, pa një budget, pa një kapital, pa aktivitet, me emra administratorësh të cilët kalon nga një kompani, nga një bord në një bord tjetër, pikërisht sepse është mënyra e menaxhimit të kapitalit të pisët që kërkon që të hapen të kompanive, të kenë sa më shumë kompani guacka, për të cilat mund të lejohen përmes sistemit financiar të bëjnë atë lëvizjen apo manovrimin e madh të parave. Alba, më qëndro pak këtu sepse